Përmes një dekreti, qeveria fuqizoi masën ekonomike për ndihmën e kompanive. 14.500 denari mesishme. 14.500 denar në muaj për zotë punësuar për muajin prill dhe maj dhe për secilën kompani të cenuar nga kriza. Këto janë gjithse 29.000 denar për zotë punësuar për 2 muajt, për të ruajtur vendet e punës për 250.000 të punësuar. Kjo do të thotë që nëse ka qenë i angazhuar me orar të plotë të punës, do të marrë 14.500 denar, ndërsa do të marrë shumë proporcionale. Punëdhënësit do të mund të aplikojnë përmes sistemit elektronik në drejtorinë të ardhurave publike. Spasovski thotë se pas mbarimit të krizës duhet të vazhdohet me punë dhe këtë duhet ta kuptojnë punëdhënësit. Apelojnë që të mos nënshkruhen marrëveshje për shfuqizim të marrëveshjes së punës me pëlqim. Gjithçka që është në përputhje me ligjin, gjithçka që i ofrohet apo i jepet në këtë moment se me pëlqim do të shkëpusin raportet e punës, të mos e bëjnë këtë, për shkak se kompanitë do të marrin mbështetje dhe punëtorët do të mbeten në punë dhe kjo është shumë e rëndësishme për të gjithë ne. Kryeministri apelon të shikohet shëndeti jo profiti që duhet të realizojnë kompanitë. Dikush tani do të thotë, po ekzistojnë edhe kompani të mëdha në pjesën e hotelerisë që me të vërtetë nuk mund ta bëjnë këtë. Kjo nuk është e saktë. Ata që janë të mëdhej dhe ata që kanë profit të madh dhe fitim, tani është momenti të japin një pjesë të profitit të tyre dhe të mbulojnë atë që duhet. Shteti është solidar, shteti ndihmon ekonomisë, por duhet të ndihmojnë edhe ata vetë. Si alternative këtyre masave, kompanitë mund të zgjidhin mundësi për mbulim prej 50% nga kontributet e pagave të punëtorve. Kjo është subvencionimi i pagës së kontributeve nga sigurimi i patjetërsueshëm në kohë të gjendjes së jashtëzakonshme.